Përshëndetje miq, mirë se erdhët në kanalin tim në YouTube Pasion Kuzhine. Receta e ditës së sotme do jetë një pilaf. Pilafin do ta bëj me pancet dhe karot. Bëhet e përthjesht dhe shumë i shijshëm. Që pilafi të dalin i mirë, unë gjithmonë zgjedh gjysmën e sasisë orizit e marr oriz kokërgjat dhe gjysmën e sasisë orizit kokër umbullak. Filloj me përgatitjen. Gjithmonë unë pilafin e grim, i gri gjithmonë një qep. Kështu do veproj edhe sot. Do marrim një qep dhe do ta grim imët. Panceta është pjesa e mishit, pjesa e barkut të mishit të kafshëve. Pak pjesë e ndryshme, por i bën gatimet e përtëshishme. Vendosëm qepën në tenxhere, merremi me karotat. Do përdorim 2 karota, do t'i grim në kubik të vegjël. Shtojmë edhe karotat me qepën, por në të njëjtën kohë do shtojmë edhe mishin. Tu kam gati 400 gram pancet. E bashkojmë qepën dhe karotën. Do t'jedhim shumë pak vaj, sepse si që thashe dhe më parë, pancetat përmbaj një ndyrën. Gati 30 ml vaj, 3 luk gjelle. E vendosim në zjarë. Shtojmë shumë pak kryp. Dhe vazhdojmë me përzierjen. Mishi ndryshon ngjyrë. Do t'i shtoj gjysmë gote me ujë dhe do t'i vë kapakun. Do t'i lë deri sa të dali në yndyrë. Në këtë moment edhe karota zbutet, gjithashtu edhe mishi. I vëm kapakun dhe i lëm të zbuten. Pancetat u skuqën, shtojmë 2 filxhan çaj me orizë. Orizin më pare kemi larë, kemi kulluar, dhe tani do t'i japim një kaurdisje të lehtë. Orizi mori një kaurdisje, do t'i shtojmë gati 5 filxhan çaj me ujë. Patëm 2 filxhan çaj me orizë, do t'i shtojmë 5 me ujë. Mua më pëlqen të zjej pak pilafi, nuk më pëlqen krokant, as familjar të mi. Filxhanët jo të mbushur plot me ujë. Në këtë moment do ulim temperaturën. Do ta lëm në temperaturë të ullët. Do ta rregulloj me kryp dhe piper. Një lugë çaj me kryp. I grim edhe piper. I bëjmë një përzierje, do t'i vëm kapakun.
sigurisht dhe temperatura e ullë. Qatë kohës që orizi zjen e përzije merë pasere. Si që shikoni, pilafi e gatitur plotësisht lëngun. Dhe është pak sa i butë. Në këtë moment stakojmë sobën dhe e lëm të xherën të qetësohet për 15 minuta, 20 minuta. E lëm orizin të qetësohet për 15 minuta, është i ngrohtë. Si që shikoni, është i shkrifët, edhe në shije është tepër e shijshme. Mund të servirim në dy mënyra, o në gjendje të lirë ose me tas me formë. Dhe dyja mënyrat shumë bukur del. Gjithmonë kur e vendosim në formë, e ngjeshim pak. Në këtë mënyrë dhe mënyrën e dytë është ta vendosim në tas në mënyrë të çrregullt. Si për i vendosim pak majdanos. Dhe dreka jonë është gati. Kjo ishte edhe receta jonë për sot. Pilaf me karota dhe pancetë. Faleminderit që më ndiqni.